Ja pra meq rikthehemi sërish bashkë në transmetim direkt në hapësirën e mjekut për ditën e sotme. Në fakt, unë ju thash që në mëngjes, kur u përshëndetëm, sot do të jemi në botën e farmacisë duke dhënë disa këshilla për një problematikë që është shumë shqetësuese. Do ta diskutojmë me mikeshën ton Ada Çapi. Përshëndetje Ada. Përshëndetje, mirë se erdhe. Do të flasim për ato verukat, ë? Të sqarojmë pak se çfarë janë vetvete, pasojë, kujt gjendje janë. E pastaj kura. Atëherë mbi të gjitha do dua të filloj duke thënë që verruka është një diagnozë që i përket vetëm mjekut specialist, ndërsa ajo çka ne mund të dimë, domethënë duke folur thjesht edhe me farmacistin, është fakti që nga vendi ku përhapet dhe ku e gjejmë, na bën të na shkojmë mendja direkt tek një verrukë. Verruka në vetvete është një dëmtim i lëkurës që mund të jetë singular, mund të jetë vetëm ose mund të jetë i bashkuar në disa pika. Është një dëmtim benign. Jo malin, dhe me natyrë virale nga papiloma virus. Shfaqet më shumë në pëllëmbët e duarve dhe quhet verruka plantare në pëllëmbët e duarve dhe në pëllëmbët e këmbëve. Po. Këto do ta kuptojmë pastaj nga sesionet. Po, po, po. Pra, ka një farë ispesimento, që quajmë një farë trashje të lëkurës, që mund të jetë singulare, ose mund të jetë bashkuar. Mund të jetë vetme ose bashkuar, dhe vendi ku shfaqet, do me thënë, na bënd të mendojmë për verrukën më të shpesht, që gjëndet verruka plantare. Përveç saj, ka raste të ralla që verruka shfaqet edhe në zonat gjenitale, dhe kjo shpegohet me përhapjen e saj. Verruka përhapet nëpërmjet kontaktit. Pra është ngjitse. Është ngjitse. E thon thjesht në gjuhën popullore. Po. Kontakti më i shpeshtë që na bën ta marrim është ai i ambienteve të përbashkëta, ambienteve publike, i pishinave, ku ka grumbullim me njerëzish, ku ka grumbullim me njerëzish. Për shembull, ecja e zbathur në pishina bën që nga vende shumë të vogla ku lëkura vet normalisht është e çar, sepse nuk është lisha, të deportojnë, bëhet fjalë për virus, mos harrojmë, dhe ka një periudhë inkubacioni, pra ku virusi rri i fjetur nga 1 muaj deri në 8 muaj. Pra ne mund të mos kemi gjurmë të verrukës deri në 8 muaj. Pastaj kemi një shpërthim, një shfaqje të saj. Tjetër mënyrë pastaj është duke frekuentuar për shembull shezlong të përbashkët. Peshqirët e përbashkët në përpishina, dushet e përbashkët, sidomos ecja e zbathur. Është mirë që të evitohen këto ambiente, domethënë për të parandaluar. Megjithatë, ka një lidhje stinore, domethënë është lidhur me stinën, ngjitja përhapja e saj apo mund të hasë nga myku që ka dy faktorët kryesorë të tij që janë lagështira dhe nxehtësia. Këtu jemi me një natyrë virale. Ky është ndryshimi. Natyrisht që në momentet ku bie imuniteti, që është e lidhur me ndryshimin e stinës, këto bëhen përpara, domethënë dhe shfaqen. Por që nuk ka lidhje të ngushtë. Një rast tjetër i shfaqjes së verrukës është ai në zonat gjinitale, në të cilin kontakti seksual për shembull i një personi që mund ta ketë edhe të fjetur, mund ta shkaktojë tek personi tjetër. Po. Ose një rast tjetër i rrallë është ai nënës që e ka në dorë, mund të ketë një të ngritur fare dhe mund ta mendoj si kallo, duke ndruar fëmijën, ja jep fëmijës dhe fëmijës i transmetohet në zonat gjinitale. Problemi që ndron që ashtu sikur se të gjitha infeksionet e tjera me natyrë virale është vështirë për të kuruar. Pra, përsëritet. Po, mund të kthehet edhe në kronike. Pra. Mund të kthehet edhe në kronike. Natyrisht nuk ka terapi nga goja. Është një problem, domethënë që i përket të gjitha infeksioneve virale që shfaqen atëherë kur imuniteti bie. Pra, ka lidhje me këtë pjesë, ka lidhje me pjesën e imunitetit sigurisht dhe bëhen të gjalla atëherë kur, domethënë, kur është fjala tek kura e tyre, pastaj është një çik problematike sepse është një çik e vështirë që të kurohen në mënyrë definitive, në mënyrë përfundimtare. Sot përdoren disa mënyra, edhe këtu tek ne ashtu sikur se jashtë, që kanë të bëjnë me procesin keralitike, quajmë neve, domethënë me heqjen e keratinës, me heqjen e pjesës së lëkurës së smur. Kjo është në fund fundit. Përdoret azoti i lëngshëm në temperaturë shumë të ulët, e cila bën heqjen e pjesës së lëkurës. Përdoret një përzierje acidesh alfa hidroksiacide që quhen, që janë acidi laktik, acidi salicilik dhe acidi tre acid acetik. Janë tre acide që përdoren edhe në terapinë, kemi parë edhe në terapinë heqjes së njollave. Njollave, po. E njëjta gjë ndodh dhe këtu, pra hiqet pjesa e parë e lëkurës. Ajo që është më e dukshme e ngritur. Ajo që është më e dukshme e ngritur, megjithse mjekët konsultojnë
gjithmonë, domethënë qoftë ne farmacistët, qoftë pacientin që të vazhdohet trajtimi dhe të hiqet pjesa e lëkurës që është e dëmtuar. Domethënë në rast se kjo pjesë bëhet gati për t'u hequr, të hiqet me lamet dhe të hiqet edhe pjesa tjetër e lëkurës në mënyrë që të zhduket infeksioni. Ne do të shohim dhe foton në ekran që ilustrojnë atë që ne jemi duke shpjeguar. Kjo është një e vetmuar, pra është një verrukë e vetmuar. Po. Siç e shikojmë shfaqet në pëllëmbën e dorës dhe quhet verrukë plantare. E përsëris, diagnoza i përket mjekut specialist. Po, ne edhe kjo është një verrukë tjetër, një çik më e vjetër. Për fat të keq, këto verruka kapin si fasha të moshës, kapin më shumë moshat e reja. Kuptohet edhe jeta që bëjnë moshat e reja është më në kontakt me ambientet publike dhe këto janë disi më të rralla. Janë moshat, do me thënë, nga moshat e reja adoleshente deri në moshat 40-50 vjeçare që vuajnë në mënyrë më të shpesht. Tani, si është përhapja këtu tek ne? Është shumë e përhapur si problematik nga informacioni që keni atë? Në fakt, nga përvoja që kam, do të thosha që përhapja është goxha e madhe, por e shumë shpesh e ngatron me kallun. Ja pse zgjodha se tem për të folur sot. Që ta specifikojmë. Shumë shpesh ngatrohet me një kallo banale, sidomos në rastet kur shfaqet në këmbë, dhe çfarë bëjmë? Shkojmë tek estetisti dhe e heqim. Në radhë të parë, duke mos pasur një diagnozë, edhe estetisti infektohet. Po. Ta ndërpresim pak përgjigjen se kemi një telefon ues, me sa duket dikush ka një pyetje për ju. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit zonjë që po telefononi. Cila është pyetja juaj? Unë kam dy djemë, njerin e kam 13 vjetë, edhe 11 vjetë. Po? Edhe kam patë të dy në duar, këto si tipi i riqka, sa të që e një qojmë edhe i riqka. Po, i riqka, po, e vërtet. Edhe, si, djani se mafia hoqa unë, me një langë që më thonë nga Gjermania, që ti pacidi nuk e di. Po do filotoksinë. Edhe, pasi ka një me buza dhe kamerak po të abej me këta acidin, kam almos i skaktojt në një plak, ose është e durushme për djalin, kam almos ka vindje në momentin e heqjes. Faleminderit zonjë për pyetjen. Faleminderit. Atëherë, siç e shikojmë, pra ka kaluar nga një fëmijë tek tjetri. Lëngu që zonja përmendi është një substancë kimike që bëhet trajtim farmakologjik dhe është një bim helmuse, le të themi gjatë siç janë, që është podofilotoksina, mund të blehet e gatshme në Gjermani, në Itali, ka hyrë dhe tek ne, por bëhet dhe si përgatitje farmaceutike. Po, përgatitet nga farmacistët. Dhe përdoret me shumë kujdes vetëm në zonën e infektuar. Po. Në këtë zonë ka sukses, por përdoret me shumë kujdes pikërisht sepse është helmuse. Shumë shpesh, duke qenë se janë me origjinë virale, ngatrohen me herpes zoster që unë mendoj, por nuk jam e sigurt, fëmia mund të ketë në buzë. Po, nga ato që janë pas temperaturës. Që janë pas temperaturës, gjithmonë me natyrë virale, por një tjetër virus. Do ta shkëshilloja shumë fort përdorimin e këtij solucioni në buzë. Absolutisht. Mundet që, por duhet thënë kjo, mundet që ato çerotet ose ato gjërat që përdoren, domethënë gjitset që përdoren për heqjen e lëkurës që thanë me triacidet, të kenë të njëjtën përmbajtje ato që vjen në dorë me ato që vjen në buzë. Dhe vetëm në këtë rast, me këto çerot mund t'ia këshilloja zonjës. Ndoshta ajo e lokalizon ajo ngjitësja që nuk e lët përhapet. Ka të njëjtat acide që në fund fundit heqin pjesën e lëkurës të infektuar. Megjithatë, nuk do të këshilloja përdorimin, domethënë është shumë e rëndësishme kjo që përdorimi i këtij solucioni të mos përdoret në sepse është tepër helmues në pjesën e buzës. Pra gjithmonë veproni në këshillën e mjekut për të qenë të sigurt dhe mos keni probleme të tjera, se përdorimi i gabuar i trajtimit ku të çon. Sepse është një trajtim, po është një trajtim shumë agresiv, e quajmë ne, pasi bëhet fjalë për të hequr lëkurën e vdekur. Po. Që në këtë rast është lëkurë e vdekur. Por është ndryshe një lëkurë e vdekur rreth zonës virale, dhe në fakt në Itali ne këshillonim farmacistën ose mjekun të aplikonte podofilotoksinën në duar ose në këmbë, dhe është fare ndrysh aplikimi vet aq më tepër në buzë. Po. Është i rrezikshëm. Është i rrezikshëm. Një trajtim farmakologjik në fakt është i preferuar edhe nga mjekët, pasi ka raste që heqja e lëkurës që shkon deri dhe me ndërhyrje kirurgjikale kur është shumë e vjetër vatra, është më traumatike, sidomos në moshat e reja, dhe përdoren këto solucionet që mund të jetë ose qoftë acidet që folëm, domethënë që përdoren edhe në kozmetik, por mund të jetë dhe kjo bim helmuese që mund të përgatitet fare mirë në farmaci në rast se nuk e gjejmë. Pra, me një recetë të dermatologut në farmaci që bëjmë përgatitje mund ta përgatisin këtë podofilotoksinën. Trajtimi është një çik i gjatë.
Sa mund zgjasë trajtimi? Nga cila periudhë minimumi deri në më shumë se tek periudha është fjala tek shtrirja. Po, pra në rast se ne kemi tek ozgjatja, por dhe tek shtrirja e zonës. Në rast se ne kemi një rast të vetëm singular siç e pam, atëherë sigurisht një trajtim i bër bëhet 3 herë, 5 herë në javë, pastaj bëhet javën tjetër, siç do t'ua këshillonte farmacisti, e bën të zhduket në pak a shumë një muaj e gjysmë. Po. Por në rast se kemi të bëjmë me një zonë më të gjerë, sigurisht që heqja e saj do shumë më tepër kohë. Por ka raste për shembull që është fillimi i këtyre virozave, sepse në fund fundit një virozë është një që virale është virale, mund të shkaktojë thjesht një trashje të vogël, e cila mund të hiqet tek estetistja me doreza, domethënë pa ndërhyrë në mënyrë farmakologjike. Ata kemi një tjetër telefonues. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, faleminderit zotëri që po telefononi. Cili është qetësimi juaj? Faleminderit dhe juve. Do doja ta pyesja doktoreshën lidhur me këtë shqetësim. Mjekësia popullore a funksionon për heqjen e tyre? Për shembull kam parasysh tu edhe qufshin e fikut në disa raste sikur bën efekt. Faleminderit për pyetjen. Në fakt, dim shpesh herë që shumë njerëz i drejtohen mjekësisë popullore ose mënyrave popullore të trajtimit, të cilat edhe kanë dhënë sukses. Çfarë mund të themi për këtë pjesë, Ada? Mund të themi, unë jam një partizane, siç e dini, e përdorimit të mjekësisë popullore dhe për shembull në rastet e akneve, jo të egra, jam shumë për përdorimin e betullës ose bim të tjera që e ndihmojnë shumë. Por në këtë rast kemi të bëjmë me një heqje të shtresës së lëkurës, dhe jo vetëm të shtresës parë. Po, pra kemi bëjmë atë që quhet, kemi të bëjmë atë që quhet peeling kimik, që është shumë agresiv në fund fundit. Dhe në rast se është shfaqur, e përsëris në rast se është shfaqur, nuk kemi çfarë të bëjmë me mjekësinë popullore. Në rast se është shfaqur, është hequr dhe ne përpiqemi, domethënë të mos përsëritet, atëherë ka disa përgatitje bimore, mund t'i paraprim. Por në rast se ajo është shfaqur, do të thotë që virusi ka shpërthyer dhe ka bërë një dëm benign në lëkurë. Pra bëhet fjalë heqje e një dëmi benign të lëkurës. Po. Tani metodat popullore mund të tentohen, por gjithsesi është parë që përqindja e suksesit është më tepër në këtë pjesën tjetër apo jo. Është më e suksesshme në mënyra tjetër. Edhe në rastet kur ka filluar vetëm në një shtresë lëkure, për shembull, natyrisht ne nuk mund ta shikojmë, por do ta shikojmë që relievi është më i vogël, jo si rastet që pam në foto, heqja do të ishte e njëjtë si heqjet me kallë, vetëm se e përsëris. Kontakti duhet të jetë i kujdesshëm, pasi mund të jetë ngjitse. Pra, kërkon sterilitet, prandaj rekomandohet që të aplikohet nga mjeku, nga... Do t'ishte mirë, edhe mjekët kanë kontaktet e tyre, estetistet e tyre që i bëjnë këto heqje, por gjithmonë steriliteti ngelet norma bazë. I pari. Format e trajtimit janë të njëjta, si për fëmijët, si për të rriturit, si për moshat e treta? E kjo është një pyetje me vend, sepse ndryshojnë, format e trajtimit ndryshojnë. Për shembull, një fëmijë të vogël rallë ndodh tek fëmijët e vegjël në moshë pediatrike, por duhet të thënë që një fëmijë të vogël është një çikë e vështirë ta trajtosh me mënyrat e elektrokoagulimit ose me lazer për shembull që hiqen ose me ndërhyrje kirurgjikale, është një çikë traumatike, janë shumë traumatike. Preferohet trajtimi farmakologjik që është me përzierje acidesh ose më mirë akoma me podofilotoksina. Por besoj gjithmonë me shumë kujdes apo. Gjithmonë me shumë kujdes, vetëm në zonën e dëmtuar, kjo është shumë e rëndësishme. Ndërsa në moshat e larta, flitej në moshat më të mëdha, moshat aktive, disa kohë, po, në flitej disa kohë për shfaqjen e një vaksine në këtë drejtim. Është tentuar, është cakoll dhe shitur, pastaj është tërhequr nga tregu. Nuk është kaq kollaj të bëhen vaksinat lidhur me viroza që nuk njihen mirë. Po. Origjina është pak e ndryshimt. Origjina është nuk është mirë i studiuar, le të themi. Po. Kështu që ngelet gjithmonë, sidomos në rastet e përsëritura, heqja le të themi në thojza kirurgjikale, pasi edhe heqja e lëkurës apo e dy shtresave është në fund fundit heqje kirurgjikale. Patjetër. Në këtë moshë pra preferohet, sidomos kur është i përsëritur, të hiqet pjesa e lëkurës. Pastaj heqja vendoset nga mënyrat nga sa e shtrirë është, për shembull, nëse është sipërfaqja, nga sa është sipërfaqja. Në rast se sipërfaqja është shumë e shtrirë, i takon një kirurgu pastaj ta operoj, domethënë ta heqë në mënyrë kirurgjikale. Si mund ta ruajmë ne që mos na përsëritet? Pra, kemi pasur një fenomen të tillë, si ti paraprim që mos na shfaqet përsëri? Se ju thatë që mund bëhet kronike dhe pasojat mund të vuajmë gjatë. Kjo është parandalimi, është një diçka shumë e rëndësishme.
Për shembull në ambientet e shtëpisë personi që vuan është mirë të përdori sa është e mundur pastaj doreza. Jo doreza, por më shumë bjankrineve, domethënë në pishqirë të ketë setin e vet. Pjesat personale të përdorimit, po. Sa është e mundur në pishina, në palestra të përdorim të ketë të gjitha mjetet e veta, po. Domethënë ose pastaja sa është e mundur për shembull në krevatet e plazhit, në shezlong të përdorim pishqirët tan dhe jo direkt, po. Ose të mos ecim zbathur në pishina, në ambientet publike, sapo të kthehemi për shembull nga shkolla, të mësojmë fëmijët të lajnë duart. Megjithatë, e përsëris, një infeksion viral është 100% i pamundur për të shmangur. Është imuniteti i trupit ai që ndihmon dhe pastaj edhe homeopatia ndihmon në rritjen e imunitetit, që është një tentativ, kresor, është një tentativ që ndihmon pastaj në mos shfaqjen e këtyre infeksioneve virale. Mirë, Ada, unë falenderoj shumë për gjithçka na the. Besoj që prekëm shumë persona që mund të kenë vetë këto problematika dhe besoj të kemi orientuar siç duhet me ato çka tha. Unë falenderoj që ishe këtu. Miqtë mi dhe unë ju falenderoj që na ndoqët edhe sot. Ju përshëndes këtu nga Rreze Dielli. Do shihemi përsëri nesër në mëngjes në orën 7:30.